të prezentoj me radhë talentet që do të vinë në sken. Veç një kopsh ma të bukrin shkoder, ty të gjeta lule bor. Jo në zemra dashuri, mi... Goc nga peja, moj goc pejone, moj goc magjike, shumë të deshtra, prorën më ike. Ondra shikullore e shqiptarve je ti. Si të lash, si të lash, si të lash, e mës të pash. Ishte shumë breslënse.